Jemi këthy në pjesën e tretë personte me dy mysafir që janë për mu shumë special, baba dhe birë, ma ka lorë sot prej Prizrenit, drejt në Prishtinë, Kosovë Shovë, mirë se keni ardhë. Mirë se ju gjetëm. O për aprezentohesh, se për publikën unë të një, po publiku jonë, ka të me ditë kush je, po, pe cilë dhe janë vije, se ma ke lorë sonte. Idris Aiti nga Gjilani. Po, që Gjilanit? Po, i Gjilanit jam, jetoj për momentin Prizren. Qëka bo, kështë pe Gjilani Prizren? Pse? Misht i kompetitit, katoj. A, ko ke martu në Prizrenti? Po, gjusna. A, pipi ka mirë dhe më thonë, ko ka shku të misht? Po, po. Qish përkallën të misht? Qish rjeta më shku të misht me jetu? Mirë? Miku i mirë është, s'ka të pagu. Po, është të vërtet. Po. Edhe vetë fakti që jem shku ofër aty, kuptohet. Ki jetu në Gjermani? Po. Je kthy me jetu tash në Kosovë për momentin pak? Po, për momentin pak. Lioni është djali jot? Lioni ka bërë 6 vjet. 6 vjet. Më ka lindë në Zvicër. Zvicër, okay. Ka lindë në rregull si çdo fëmijë, se atje e kontrollojnë edhe gjashtë sazanisë. Prit, e patë djalin e parë mas sa vite më martes? Mas një kohë gjatë, mas 20 vjetë dikun. Ka linë këtë normal, po ka pas një infekcion me qenë se nevje, se kemi ditas mjek. Ankoj ke prevejshve rëgullisht. Okay. Fatë keqësisht, atje medicina teknikë ka, po mjek nuk ka sigur të në në Kosovë. Po thuna, e kene matë mirë personelin mjekësola? Shumë. Bravo. Bila tje me shku për një grip shumë i thjesht, e kam i në kompjuter me këshu që kam e shkru. Okej. Okay. Kjerë në ka ndodhë. Edhe vjesht do pika edhe është në djallit, kur që tjetër jo. Kja ka zgjatë dukun i po në djallit 3 vete gjynës, 4. Okej. Okay. Do të thotë nuk ka... Ska fol djallit, heq, absolut. Prit, djallit as bot, as nuk ka fol... Nuk ka fol. 5 vjet. Gati 5 vjet, 4 vete gjynës nuk ka fol, heq. A ka ndëgju? Po, kur i mjordhe në Kosovë, ne kemi ditë se për të gjonë, nëse nuk kena morë vesh. Okej. Kur i mjordhe në Kosovë, në Gjilani e kom qute një pediatër, një cumë kujtohet e emri fatkesisht, i vjetër, tha, shi që nëse djali, tha, në gjonë, nëso pa vdekë nuk e ka qëra pa fullë. Po, tha, djali ka probleme vesh. Okej. Ashtë një mjek në Gjilani aty një farë Azizi nëse zgaboj, e kontrolloj, tha, po më duke se nuk dëgjoha që e në Prishtinë, te doktor Arbeni nëse zgaboj. Shqup të doktor Arbeni tha neve, du të mja bon tha një ingjizim. Leon, dhe gjaj ajin këtu, me pilangun, me pilangun, është i mirë. Bera, okay. Ishtë një loj... E kena bon ato, tha 95-98% tha kësnim. Nuk në dëgjon. Nuk në dëgjon, edhe fatë kështisht tha nuk ka shansë me në dëgju. Pa aparat, në krybë mrejna, jo aparat thjeshtë. Pse? Okay. Kërmillën e veshit tha ka djekë prej infekcionit. Të dëmtu. Të dëmtu. Po, mas një kohet gjatë, o shumë rëmë djali parë, fëmija i parë, mas me ndëgju, po. Mas një kohë, mas 5 mujve, ka fillu me ndëgju, pa kur farë intervenimi. Pa kur farë intervenimi. Dhe më thonë, po, ju ka aktivizu po, po, të dëgjumit pa asë një intervenim. Lutna. Problemi tjetër ish se filloj djali me full anglisht. Që shka mundësi, dhe më thonë, pa në dëgju? Nuk e di, nuk di. A falë një në shpi anglisht? As një. A ka pas kështu smart teknologji po, që... Po, kjo katë të gjithë s'ka ndëgju hiq? S'ka ndëgju hiq? Absolut. Edhe për me mur vesh, ka shku shohet që janë market me këto. Edhe ka lypi diçka shembull një rast konkret mangë. Unë mangë diçka, mangë. Kjo jep smoka e kishli majmun. Okej. Okay. Po. Edhe aty e kemi marrë vesh. E kemi çuar. Domethënë ky ka fillu komunikimin e parë me ju me bon gjuhën angleze. Leon. Jo, ose prej Leon. Unë jam Leon. Unë bëj. Çi është komunsi? Çu është keni shpjeguar ju këto? Çu është shpjegon shoqja? Se di unë e kam çuar te Lekopedia, është sum kujtohet jam historia në Prizren. Edhe aja ka pas shumë problem me akthyje prej Shqipës, prej anglisht në Shqip. Do më thonë, ju kene qurë po, në trajnim për po, po, me aktu gjuhën. Mësu gjuhën Shqipe. Me mësu gjuhën Shqipe. Edhe, onë shë interesant, tash ka një këtë, se është shumë nervos. Këtë botë nervos, janë një që anglisha se morë me veshqë. Do më thonë, prapë folë anglisha shumë. Po, po, po. A komunikon me të tjertë anglisht kërë të kohët? Alfabetin e gjuhës angleze, numrat me trilionë logarit. Kërë e kërë atë këthyrë në gjuhën Shqipe, e kam su alfabetin e gjuhën Shqipe, tabelën e shumë zimit prej një, tash ka dollë me 21. Okej. Po, kërë është i qetë, nuk të mërmenja që ka bon. Okej. Po tash për me qëtësu pak, ja o me qëtët e tyra, apo të një lapsime. Më thonë, këtë qëtësuat vishë të punua? Po, po është të vetë punu. Lion, kujnë lapsin? Që në teki ndorë? Jo, një tjetër e patëm, se është... Që po është? Që po është e kalon? Lion, dhe më thonë, Lionin një gjeni i matematikës, pa full 5 vjetë, pa ndëgju 5 vjetë, a bani facet pastel? Po. Lion, a dalim këtu? Po. Lion, vetëm pak bobit. No. Hej. Lion, a kemi pik të? Për? Hale flasim bashkë. Ja. 2 plus 2 sa bojnë? Mimi. 2 plus 2? Jo.
4. Okej. Okay. Ah, çani kanë. Ha këtu urën. Po, çani më. Kena marr çanin e bukur. Haj spi. 4 plus 4? 8. 8 plus 8? 16 plus 16? 32. 32 plus 32? 4. Gjatë 4 plus gjatë 4? 128. 128 plus 128? 128. Më mirë, 200 mirë. 256. 256? 6. Plus 256? 512. Mirë, 512. 512 plus 512? 1124. 1124 plus 1024? 2048 plus 2048? 4096. 4096 plus 4096? 8192. 8192 plus 8192? Ka dorë, mirë. Sa? Sa bëjnë? 8152 plus 8152? Sa bëjnë? 52 javë! Ja, prit! 8192 plus 8192 kje. A, 8192 plus 8192? 6 ka dal, ka dal. Mi? E? E? Sa bëjnë? 2000 e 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 2000 e
logaritë është e pamundur. Oggi ka më të bli shumë dhurata nëse kena me punu bashkë tonte. Hajde me logaritë këtu. Hajde. Nisem me logaritë. Hajde. Bonë një detyrë. Bonë një detyrë. Merë lopsin. Jesë këtu më i mirë. Ky më i mirë është. Okej, okay, hajde. Bravo. Hajde. Qanin kena me blej me një herë për jashtë. Shkruj. Okej. Leon. Hajde. 8 ni 9 plus 8 ni barabar mbledhi. A jetë e kuptuar shkoto po? Pret. 8192 ishte që llogariti parë. Që llogariti parë, më herët. Mos e gjat. 8192 plus 8192 se prekë Leonin. Barabart me 1600 16384. Shpej. Hajde tani këtu. Ulë tash këtu. Leon. Hajde tash këtu. Teologji 16384 plus. Hajde Leon teologji këtu. Leon. Këna me Bleçanin. Hajde me Bobin. Hej. Ulë këtu. Çeni kanë bëj tash. Shuj. Leon, me pilongun. O, kujdes. Ulu këtu. Bravo. Hajde me pilongun edhe një herë. Me pilongun. Papa, jeri. Pak. Si sa i mirë, sa i mirë. 16384 plus 16384 sa bojnë? Sa bojnë. Hajde. Shkruje. Hajde. Ka dalë kujdes. Pije sukin. Pije pak një një herë. Pije vet, pije vet, Leon, pije zamër vet. Është hiperaktiv, s'ka lidhje, s'ka lidhje, është fëmi, edhe është një gjeni, normalisht. Pije pe lapsin. Ka dalë, qëre? 16.000 plus 84 plus 16.000. Është interesant se 84. Leon, nuk i logarit kështu. I logarit me logjikën e vet, sigurisht. Hajde Leon, ngutu. Shkruje. Bravo. 6-8. Bravo. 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 Domethënë 16.348 plus 16.348 32.768. Yeah! Bravo, Leon. Tash me pjestim kene me bo. Me pjestim. Me pjestim. Kene me shku të pjestimi. Qysh, më falë, a keni mujt me deshifru qysh për logaritë, se kysh për mbledhë numrat... Jo, jo, kysh veç me sy i këshyrë. Mbledhje që i nga mësu të zakonë shmë në shkullë. Veç me sy i këshyrë. Veç me sy. Veç me sy.
Qysh ka muzika shpejt? Nuk di, nuk di. E lezon numrin edhe me njerë e gjerë vrazimin. Dhe është interesant kur t'jeni disponum, kur t'ja njësë anglisht në numrat, të habi. Ma mirë shqip, dhe t'a kuptojnë edhe fëmijë tjerë që mund me po këtë emision. Leon, hajde me pjestim. Hajde, Bobit. Me pjestim. Kena me Bleçanin. Bravo. Bravo, zemër. Që shka mundësi këmi logarit, 32.768 plus 32.768 gjatë 5.536. Do më thonë është... është jashtë... Po, qëta është? Ani, po, qëta është? Jashtë asoj që... Fëmijët e moshës t'il muj me logarit diçka. Do më thonë këj, a i ka vetëm... Biletet, a i dënë dhe shumëzimet? Edhe shumëzimet... Jumë më prekë, Bobi, jumë më prekë! Okej, Bobi, okej, më fajnë. Okej. Jo, pije pak Leon, kene me Bleçanin, Leon, Bleçanin të madhë kene me Ble. Realisht, bashkëshortja mirët ma shumë e ta. Okej. Po. A bëhat nervoz, po bëhat nervoz, për... Po, po që një të madhë, a dvogël, jo një dvogël, jo mërë të saune. Dvogël. Dvogël. Dvogël, Qanin, a të dvogël? Dvogël. Dvogël, një me lesh. Okej? Shpejt, shpejt me agjën këtu, ti e një gjeni. Apo na... Leon, Leon, hajde Bobit, vetë pak. Qanin e vogël, ha? Leon? Do më thonë, kjo ka fillu me folë që një vjetash. Po. Që i bjen... Po. A ke pas me jamot inteligencën? Jo. Pse? Së di kum për zotin. Me qenë se veç për këto... Veç për... Po? Kujtet, Bobit? Po? Kom qenë me që u dikon. Kush përna ma shumë e to? Tia? Gruja. Ma shumë bashortja përna me to. Bashortja. Po. A është fështi me përnu me një fëmi tjilë në shpi? Ashtë të bashkë probleme përnume kur... Në du në përdojrë kalkulator, kështë kjo kalkulator, ka një herë bile, kam frikë, thom, lijem, mos të më dhe më shumë. Që tu jetu e adhonë detyrat, apo? Po, po, me njështë e një tabile në shumë zimbit. Okej. Kujtës, Bobit? A kena me bleshë dhurata, kur dolin për jashtë? A, ku? Dyqan? Shumë dhurata kena me bli. Me dyjat, me dyjat, me dyjat, me dyjat, me dyjat, me dyjat, me dyjat. Leon? Për qafëm njerë, për qafëm njerë, për qafëm njerë, për qafëm njerë. Bravo, në gjemë të ashti. Bobi hëtë i ka bo këtu detyrat me shumë zimë. Ullë të të agji, të Bobi. Edhe shkum, me bli dhurata shumë. Hajde, shumë, shumë, shumë. Hajde. Kapi lopsit? Amadorën. Shkuj. Brave, kapi lopsit. Bravo. Qire. Nisë të një herë një. Haj. Zero. Bravo, Bobi. Dy. Kotër, dhëtë, ditë, një, gërë. Njështë njërë një mëjtë. Bravo, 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 qësh pe deshifron. Nuk pe kusë, veç pa Bobit. Njështë njërë 5, 105, njështë njërë 6, 126, njështë njërë 7, 127, njështë njërë 8, 168, 89, 21.10, 210, 21.11, 231. Qysh ka mundësi mas pari i gjenë numrat e parë, pas taj të fundit, pas taj e qetë numrin e mesit në zgjedhje. Bravo. Oshte e jashtë zakonshme ashtë. Oshte e jashtë zakonshme. Të më thonë oshte e jashtë zakonshme. Bravo, bravo, bravo. Ullu, Bobi, qëta? Bravo, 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 bravo. Leon. Unë të shujtë në ati e gjitha, okej? Po. Qëre? Ofer jemi, Leon, ofer jemi. Po, po, që është a mirë të një, që kom për njësë atë mirë të një? Qëka i kështë, qëllin e kështë, qëka është kjo? Hështu, plëcej. A, okej, me mbledhje. Po, që këto që të sotë kjo? Dhe mjetë, zotë, dy. Sa shpejt? Zotë, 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 Do më thonë, kjo logarit ma shpejt si kalkulatori. Nuk ka mundësi me logarit ka shpejt një 5 vjeqarë. 30 plus 30, 60. Do më thonë, i kam blidhë numrat 39 plus 39, 78, 38 plus 38, 76, 37 plus 37, 74, 36 plus 36, 72. Bravo, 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 bravo! Bravo, që publikit dashur një 60 vjeqarë me një koeficient shumë të lartë inteligencës,
edhe ky llogarit pyetham bin shumë më shpejt se kalkulatori. Kjo është jashtëzakonshme. Kjo është dhuntia e Zotit. Kjo është jashtëzakonshme. Kjo është dhuntia e Zotit. Pret tashtim. Edhe kja dëshmon se Zoti ekziston edhe Zoti është për çfarë? Padyshim që po. Padyshim që po. Një fëmijë nëse nuk flet apo është 50 edhe kur fillon me fol, kërmillën e veshit ndëgjon, është e njëjtë sikur një makinë me ecë pa motor. Ky derisa na po flasim ky, po i jep dot dhona matematikore në punduket janë me shumëzim edhe këto. Po. Edhe ta shohim çka ka bën 11 herë. 2. Shiçi si zgjidh. Shiçi si zgjidh. Ja të kleduat. Po, çishë mund të bëjë na hajtë na, si mos e di. Ai thet ti shumëzim pa pjesëtim ky. 1 2 3 po bën, te poshtë, që 1 2 3 po. Te poshtë, okay. Bravo. Bravo. E që dhe në gjymës të kështë për mërë, që dhëtë? Qështë dhëtë bravo? Mirë është? Një mirë? Po, i ka bërë tabelin shumëzime me 11, bravo, 33, 11 herë 2, 22, edhe 11 herë 1, 11. Bravo, Leon. Ta është për mdukët kjo ka hop, ajo ju hek e ove. Po, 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 po. I ka shifat e lartë, 201 edhe 101. Që të në tjelet zerat më thane i e shumë me e sirkës? Se ka mundësimi logaritë në këtë formë, dhe më thonë nuk e ka dë vetën kështë nuk... Dë vetën. Ashtë interesant se numri që logaritët... Kër i logaritë dyrë, kër i shumëzën dy numra, fillemisht i vendos numrat e parët të mesit e lenë zbrazdë, me vendos në fund. 201 herë 2, 420. 2010. Se nuk e pashë. 2010 herë 2, 4210. A me ndovë asë është në shkë, 2 është ka bërë. 101 herë 1, 101. 2010 herë 2, 4220. 220, po. Po të lopsin? Që është e që do me pjestim. Që tu më ka abit, më unë... Ha, zemër? Telefonin? Telefonin? Telefonin, a gjithë le, e këtu. Qërë, Leon? Leon, që kemi pilë njëngën edhe pak? Që to nuk i di... A do mja po provën këj. Po. Leon, që që bëbit? Pjestimin. Që tu së... Leon, ni... E kom po promë kërë ka qitë 0.25. Qëka... Që tu, Leon, që shbën që kja? Qëka pëndon këmë me telefon? Me apo provat? Uuu, që bën këmë. Prit, Agjit, unë të japi. Unë të japi ty. Jepi Agjit me qel, ama Agjit me hap. Vesh me bëm të apo, në kini kur sarën mo. Do më thonë, këpë pëndon... Po, shu bëbit. Me shku të kalkulatori. Leon, hajle këtu. Leon, që kalkulatori? Qërë kalkulatori? Nisi në 11 milioni ka po. Që ka do në Leon? Jo shumë numar. Jo shumë miliona, më shkote miliona, se edhe ashtu në shqiptarët s'kem pun me ta. Me miliona... Bëll, jo ma shumë. Që ke po nështu? Shumë i numri madhë është bëbit, jo ato zema. Dhe më thonë, po vënë qa shfellë në numra... Qa shfellë në që logarit e shpesh në blokon telefonat, dhe të mishku të mjeshtë edhe asaj së një shblokon. I blokon? Po, po. Këtu ka po dhe qka dhe ta shakalon në zero. Ta shumë i qka ka me bo. Jo, babit, kujdes. Një mëllet herë nonë, herë prapë. Jo, boj, sa bojnë? Numër t'i ka... X-a. Po. Sa, shkuj që numërin? Sa bojnë, Leon? Nere pak, të që të sujnë. Këta me pila, në gënë, hajde këzuar pak. Mirë, e qëka keni me vendosë me ta? A keni me qënë klasën në parë? A doni me qënë ku doni me trajtu si fenomen? A doni me qënë shkollë publike, shkollë private? A keni vendosë me këtë i pramë Gjermani? Që një plani juj? Plani është, po, fatkesisht, këtu po momentin në përshomi një tarë me qështë duhet. Fatkesisht. Se... Leon! Gërbeti është Tiranë. Ku është ka jetu atje edin, atja edhe asë lurës në vide njëra. Po, fatkesisht, tu të nga ka me shku kohet gjatë. Mirë, një pyjtje e kam po. Kur ka fillu me folë, edhe ki posë djallin prapë në kontrolë. Qëka të kam tonë, doktor? Se përket në dëgjimit, atë e në të abit, ka posë edhe polemika, ka posë... Leon,
Më të pak babi, që shkuj dhe amat. Kanë pos, hon, shkuje. Kanë pos, kom pos në hospital, në që zgatoj si stigna në Shkup. Po, edhe rali shku shkështë një mjek, dush me pos dokumentacioni që ka ke kontrolu. Leoni, hon, babit. Me dhe lapsi në zamër. Që ka ke kontrolu e... Telefonin, po. Çka ke kontrolluar mia qua atje me poaj majonsisht edhe kur kemi shkuar atje i ka kontrolluar dokumentet e Prishtinës sa si është e mundur se këta zakonisht e mjekët që janë kanë emën në Evropë njifën. Si është e mundur ha doktor Agroni Arbenas u bëjtut sa më dhan sa kët diagnozë është e mundur s'ka shans sa ky punin. E kena post këtu në Prishtinë sa është e mundur tash më çka djalo që zgjas kam. Do thonë nuk kanë besuar kur e kanë po çfarë do të thotë apo dëgjon. Po. Nuk kanë të besuar alo. E interesant, kur e merë telefonin, në dorë nuk hynë në asë një aplikacion përveç në kalkulator. Ja, veç kalkulatori. Do më thonë nuk prej ky në telefon asë një aplikacion tjetër. Ja, veç kalkulatori. Veç kalkulatorin. Leon, a ma jep ogjë të ashtë telefonin? Së me gjonë. A ma ta gjenë ogjë, unë ta gjej, unë ta gjej. Që ta gjonë? A ma ta gjenë ogjë? Që ta gjonë? A ta gjenë ogjë kalkulatorin këto. Ta gjenë numrat, me njëherë. Që numrat? Që numrat? Do më thonë, jetë ati në është këtë numra? Këtë numra. A ta ka mu shpije në për mure gjithë ku numra ki? Gjithë ku, edhe është hiperaktiva, shumë nervos. Është, po kërë bëmë të qitë, ku t'ja njësë me full anglisht, veç e kjurë më në shuqja. Okej, edhe ma e sigurisht është ma i thellë matematikë më ndi kërë të qitë. Shumë është. Logarit me triliona edhe anglisht. Me triliona logarit? Me triliona anglisht, edhe shqip. Me triliona? Po, tash nuk përdi do të me bisedu me nëjë mjek. A është mirë me punu, shumë. A me lonë të lirë. A me lonë të lirë, tash nuk përdi njërë, se mundet edhe me ngarku shumë. Po ndështë edhe ka në energji që shumë që do të me hargju ky. Është probleme edhe me... Të më thonë doni më konsultu. Lutë, na. Që keni punë financa jeshtë, që doni financa jeshtë, a keni mundësi me përqjet ashtë djale, me qune për tajnime, për kurse, për shkollime, për shkollime, pse në Kosovë nuk poshe perspektiva që ka, po na u duhet neve këta djemë kështu, na u duhet neve këtu kuka kështu, i duhet në këti veni. Një barcolet ose anektut, ishin konë tha 6 vlasni, edhe i reshin gratë nevoj e pa nevoj. Një ditë tha, pëllot një unë, tha e shesmi shpinë e dolmin qëtë se gratë në kanë faj. Një unë akonat i niti, tha dhe, po e shko bjetë të kënë tira, tha, këra me pështu, tha se pëshesmi shpinë për dolmin qëtetë. Një unë e prej tynë i shkone shkollu, me tha, a këra me ndru dhe burrat? Jo, më tha, burrat dhe shpirë, me qëta burrat të vdjek e kemë qështu. Edhe unë përdo me qëta burra... Po thu prap, a mo i duon Kosovës këto koka? I duon këto koka, po këto koka e isin rrugve. Sigur që këm parë në Shqipëri... Po thu që nuk ka perspektivë për djallin të në Kosovë këto, i e shgënjim? I shgënjim, jam. I shgënjim? Po. Nuk po shë perspektivë vërë fëmi tutë milion këtu? Absolut. Edhe ke vendosë me shku prap në Gulbes? Fatë barsisht, liberalizimi e viza o shtu një teri tashtë. Po edhe 2024 nuk është vullë. Po edhe 2030 jam i bindur se nuk ka me pas transport sa ka me dollë. Qështë më zhvillu ki me më pa njerës tonë më ndi? Që ka me bona me zhvillu Gjermanin? Po, është problem, po trupi pa kokë nuk o heqët. Ashtë shumë problem. Leon! A shkojna me bjedhurata? Ajde. A shkojna me bjedhurata, Leon? Telefonin tash kena me bjedhurata shumë. Që ta e popi. Dhurata kena me bjedhurata shumë. Telefonin. Telefonin është i tamë shumë. Merë telefonin. Leon! Që merë telefonin e agjit? Që merë telefonin e agjit? Publikit dashër, ma një telefonin lakë fëmijëve t'juj sepse janë dëmë shumë. Leoni është gjeni dhe këtë punë në dinajt e kalon në kalkulatorë, po... Leon, a për në zhjetë për fundë qëto? A për zhjetë për fundë? Leon? Ajde, hëndë sopë të shkujna. Për fundë, shkujna. Mërështë, qësa punë që të një? Regulloj e qëto. Hajde, kapi lëtë. Dhe tyren. Dhe shkujna. Regulloj e ikëm të shpija. Qëto? 150 plus 151. Hajde. Qka me thoma shumë? Natën e mirë prej Bob dhe Dio që nga kanarë sot në emision Leonin i 6 vjeqarë që 5 vite apashtisht nuk ka fol, nuk ka ndëgju, për tash, kur ka fillu me fol, ka fillu me fol anglisht, në gjuhën angleze, dhe është një gjeni i thellë dhe matematikë. Leon, të rojë shumë patë shëndet, një premtim me në adhonë që edhe herdo kur që djallë me këthy në Kosovë, në që se shkonë në Gurbet. Se i duhe në Kosovë, së ta. Me mëndë zotit, po nuk ka më mirë se veni jotë. Shtë të vërtet? Nuk ka fjallë më të ronë se Gurbetqarë. Shtë të vërtet? Po, nuk ka imponu. Edhe pse atje për jesin rrugve i shumë. Të fola kajtë aty në që jenë në atin në Gurbet dhe i shola në vinë sa ma shpejt në venin e vetë. Vash zoti, vash zoti. Publikit doshë, ka që ke person të notën e mirë, shijimin javë në ashme.
Faleminderit shumë. Mirë se kemi ardhur.